Ndërshqiptarët që kanë provuar emigracioni në këtë ishull është edhe skulptori Fiqeri Kasa. Si jo pak artistëve, i është dashur të bëj punë të rëndomta, të dalë jashtë vetes. Për shumë kënd, kjo është deprimuese. Por dashuria për artin ishte për të një refuzim fishkëllyes kundër pesimizmit, dilemave. Kishte mall të madh për vendin e tij. Një akumulim frymëzimi bëri që për vendlindjen, belshin e liqeneve të bukur të krijonte skulptura majepsëse. Frymëzimi dhe talenti i tij si skulptor mund të themi se ka kulmuar me bustin e Skënderbeut, vendosur në shpatë kodrash të gjelbëruara në labinot fushë të Elbasanit. Figurën e heroit sura kanë gjithë shqiptarët brenda vetes. Dhe kudo që jetojnë e ndjejnë këtë krenari të qenërit shqiptar. Kjo vepër ka zgjat gati 4 muaj. I kam menduar edhe këndvështrimin që ka, që mënyra si shikon përshtatet me peshën që ka heroi këngëtar. Në ëndrrat e mia është dëshira e madhe të kem dhe një Skënderbeu tjetër në mbar hapësirat ku jetojnë shqiptarët.